Faleminderit që vazhdoni të shoqëroni me shpirtin e vikendit këtu në valjet e Radio Tukagjinit. Falenderojm vezët Rejas nga Cosmonte Foods që e mundsojnë këtë program. Kam kënaqësinë që në studio të kem doktoreshën Blerta Rexhepi, reumatologe. Blerta, faleminderit për kohën që ke ndarë për ne dhe dëgjuesit e Radio Tukagjinit. Ju faleminderoj juve për ftesën dhe gjithmonë kënaqësi të jem në televizionin Radio Televizionit Tukagjini. Blerta, pak më herët patë mundësi të dëgjosh edhe një dëgjues që patëm për mungesë të barnave. Unë këtu fillimisht do doja të nisi. A ka mungesë të barnave në klinikën tuaj për sëmundjet me reumës? Gjithsesi, domethënë Ministria e Shëndetësisë furnizon klinikën e reumatologjisë domethënë me barna, cila trajtohen disa sëmundje reumatike. Ndonjëherë fatkeqësisht ka mundësi edhe ka mungesa të barnave, por fatmirësisht mund të themi që për momentin jemi mirë dhe barnat i kemi me kohë, pacientët tani marrin me kohë dhe nuk kemi probleme muajt e fundit, mos them vitin e fundit. Por ndonjëherë ka ngjecje, janë faktorë si duket të ndryshëm që ndikojnë, por prapse domethënë ka edhe disa alternativa fatmirësisht tek sëmundjet reumatike. Që ndonjëherë mundemi me bëu diçka, por e keqja është kur mungon dhe pacienti ka nevojë shumë për ato barna. Gjithsesi, kjo mungesë e barnave është shqetësuese kur i dëgjojmë pacientët. Flasim për sëmundjet e reumës në përgjithësi. Kështu në popull njihet Blerta si një sëmundje e fshehtë. Mund ta themi kështu sepse në analiza të gjakut them pak se mund të del. A jam gabim apo kështu është? E jemi, domethënë, nuk jeni gabim fare, duke pas parasysh që janë shumë sëmundje reumatike dhe njihen mbi 200 sëmundje reumatike. Dhe nuk është që është e mshef dhe nuk del në analiza, por janë disa sëmundje reumatike të cilat në analiza nuk dalin fare. Dhe ato, domethënë, grupohen në disa sëmundje të cilat shkojnë dhe diagnostikohen me mënyra tjera diagnostikuese, që janë mbështetëse siç është radiologjia, me rentgene, pastaj kemi domethënë analiza tjera të cilat vetëm na ndihmojnë matje të kockave e tjera. Por smundje të cilat i cekem në gjak të cilat në analiza gjaku detektohen, janë ato smundje të cilat janë pak më të vështira, pak më të rënda në grupin e smundjeve reumatike dhe ato smundje janë në një përqindje më të vogël. Fatmirësisht kjo është, domethënë duke pas parasysh që kanë edhe një ecuri shumë të rëndë. Do mund nështë amindoa pak grupit e smundjeve, kështë qenë mirë që pak edhe me kuptu dëgjusi që jo gjitha dhe me thënë janë gjendën me analiza dhe ndoa në disa grupe. Grupin, cilat janë po, ato për shambull që mund të ti identifikoni ju për mes gjakut, po, analizave? Ato janë smundjet në përgjithësi inflamatore autoimune, cilë ku janë një grupi madhi smundjeve, por fatmirësisht e ceka që janë pak më të rrallë. Janë smundjet artriti reumatoid, pastaj smundjet autoimune si që është lupusi erit tematos sistemik, skleroza sistemike progresive, artriti, pastaj psoriatik, gihti, shumë tjera cilat mund të kemi analiza pozitive dhe na ndihmojnë në diagnostikim më të hershëm të këtyre sëmundjeve. Ndërsa ato sëmundje cilat janë më të shpeshta në popullatën tonë dhe në botë, janë sëmundjet e sistemit osteomuskular që janë, domethënë që prekin më tepër moshat më të shtyera, janë sëmundjet degenerative na i quajmë, të cilat në ndihmon radiologjia në këtë rast rengeni, është osteoartriti, janë spondilozat domethënë pjesës cervikale të qafës, pastaj lumbale, pastaj probleme tjera siç janë artrozat e duarve, me të cilat analizat i kemi gjithmonë mirë, por domethënë ekzaminimet radiologjike në këtë rast rengeni na ndihmon shumë të dim edhe stadin e tyre dhe si do të shkojë domethënë ecuria e tyre. Kështu në përgjithësi në vendin tonë, cilat janë moshat që janë më të prekura nga reuma? Edhe këtu variojnë, domethënë, gjithmonë duke u bazuar në smundjen përkohace. Tek smundjet inflamatore autoimune preken edhe moshat më të reja. Ndërsa tek smundjet degenerative, të cilat prekin sistemin osteomuskular në këtë rast nyjet, gjunjet, pastaj qafën, pjesën e midisit, belit, ato janë mosha më të vjetra, të cilat për shkak moshës atakon më tepër. Gjithashtu edhe osteoporoza është një sëmundje metabolike kockave, e cila paraqitet në moshë më të shtyrë, por të femrat më herë duke pas parasysh në menopauzë, domethënë çrregullimi hormonal ndikon që kockat të fillojnë zbutjen më herë për shkak domethënë mos përthithjes së kalciumit përmes zorëve si pasojë e menopauzës.
Simptomat që mund të dim që jemi të smur me këtë auto... Smundjet autoimune. Po. Ndonjëherë janë të përgjithshme. Tek si... artriti reumatoid, për shembull, kemi simptomat që janë më evidente, siç është ajtja e duarve, dhimbja, janë ato shtangimi mëngjezor, pastaj kemi lodhjen, plokshtin, e cila mund të jetë një ndër simptomat e vetme tek një smundje shumë e rëndë autoimune, siç është lupusi, mund të paraqitet vetëm me një lodhje, mund të paraqitet vetëm me një anemi, mund të paraqitet vetëm me një kokdhimbje, pastaj me disa elemente ndoshta në urinë që mund të fillohet duke pas parasysh se smundje sistemike dhe prekje dhe sisteme të ndryshme. Kështu që te smundjet autoimune ndoshta shenjat janë pak më të përgjithshme, ndërsa tek smundjet degenerative mund të jenë edhe ato të dhimbjes më të theksuar që vështirësojnë domethënë lëvizjen me aktivitet fizik, me domethënë me ecje, me qëndrim më të gjatë ulur apo në këmbë, ku e prekin domethënë shtyllën kurrizore dhe gjunjët apo edhe ekstremitetet tjera. A ka gjenerata të reja të fëmijëve që prekën me këtë sëmundje? Smundjet reumatike fatkeqësisht paraqiten edhe në moshat e fëmijëve, domethënë në moshën fëminore, duke këto autoimune po flasim, domethënë smundjet inflamatore, siç është gjenetike kjo apo çfarë? Siç është artriti, lupusi, këto smundje mund të paraqiten edhe tek fëmijët. Por kush e shkakton, si dhe ku është, ajo ende dhe bota nuk e din. Domethënë mendohet që mund të jetë faktori gjenetik luan rol shumë të rëndësishëm. Ne gjithmonë pyesim për një anamnezë familjare pozitive, e cila luan rol të rëndësishëm, mund të jetë një virus, një bakterie, një rënje imunitetit dhe shumë faktor tjera. Ndoshta një smundje tjetër autoimune bashkëshoqëruese, ndoshta edhe e sistemeve tjera, në këtë rast një smundje autoimune gjendrës tiroide apo diçka tjetër, një diabet apo diçka, një smundje tjetër që mund t'i paraprin, ndoshta edhe të paraqitet mandej bashkëshoqërimi me smundje tjera autoimune, në këtë rast smundjet siç janë lupusi, artriti reumatoid, skleroza e të tjera. Si i kishe këtë rekomandu ju qytetarët cilët fillimisht nisin me këto trajtimet në shtëpi, me mjekimet në shtëpi, me themi kështu me këto barnat bimore që janë? Duhet me njëherë të shkojmë të mjeku kur kemi probleme si këto që po i cekni, apo të marim masa dhe në shtëpi? Tek smundjet që janë pak më të rënda, si që cekëm në grupin më të rënda të smundjeve, ato nuk edhe që presin shumë, se dhimbjave që bët më evidente dhe ankesat janë më të shprehura. Por, tek problemet degenerative, problemet e kockav pak edhe shtyhet trajtimi, duke pas parasysh që me marë një analgjetik, një përdhimbje, diçka, dhe kaloj për momentin. Ajo mandi vetëm shkon duke përparu smundja, duke psu ndoshta një progres më të shpejt dhe pastaj mund të jetë edhe vonë edhe trajtimi. Por duhet gjithmonë të ketë parasysh edhe qasja apo tek mjeku familjar dhe udhëzimi me kohë tek specialisti. Nëse e shohim që një dhimbja apo një gjendje nuk është në përmirësim e sipër, domethënë, por vazhdon dhimbja përkundër analgjetikëve, përkundër terapisë simptomatike, atëherë të udhëzohet me kohë te reumatologu që mos të jetë vonë. Çdo parandalim është më i mirë sesa një mjekim. Edhe çdo gjendje mjekim në kohë, atëherë i paraprin edhe një dukje të një pacienti bukur, mirë dhe pa deformitete. Gjithmonë përpara ndoshta mund ta ceki për shkak të mungesës së reumatologëve, për shkak të mungesës së çasjes tek mjeku në vendet rurale më tepër, ka qenë ndoshta vonë çasja te mjeku edhe familjar por edhe specialist. Përpara është menduar që një kart vizit, vizit kartë e një pacienti me artrit reumatoid është duart e deformuara. Na nuk dojmë të shojmë më një pacient me deformitete, si që ka qenë përpara dhe ta identifikojmë nga larkë që a i pas ka një artrit reumatoid, por duhet ta kemi një gjendje të duarve të bukrat e një pacientit të cilat nuk kanë deformitete dhe është diagnostiku me kohë dhe trajtohet në mënyrën më të mirë. Doktoreshi, vreni ju pacientët që kanë probleme me reumën? Tu nga fiziku. Nga fiziku. Tek mund të cekim ndoshta tek smundjet që nuk shkaktojnë shumë probleme në atë rast me dhimbje dhe menaxhon me analgjetik të thjesht dhe e durojnë dhimbjen ndoshta pacientët, janë edhe grupi spondilartropative seronegative që fatkeqësisht këto nuk dalin në gjak, por shihen në ekzaminime radiologjike dhe ka një ecuri jo të mirë. Ka një fizik ndoshta në boshtin kurrizor, një drejtim të që e quajmë na shkopi bambusit, shpina bëhet e drejtë dhe pastaj mund të identifikohet një pacient i cili një njerëz rrugës që ecë që nuk e ka ecjen e lirë, ka domethënë një ecje të shtanguar, mund të them,
themi dhe ai vrejë që mund të ketë një deformitet të shtyllës më të avancuar se nuk ka ardhë me kohë tek mjeku. Ndërsa tek probleme degenerative në po flasë të gjunjive apo të kërdokullave të kukave, ato vrejën edhe me ecje, një ecje jo e drejt, një shtrembrim dështa i këmbëve që ne në mjekësi i themi dhe më thonë formë të vezës, dhe më thonë një hapsi në mes, apo një formë të x-i, apo që duke pas parasysh të deformohen këmbët dhe afrohen gjunjet njëri me tjetrin. Pastaj edhe qalimi, edhe krej këto mund të jenë pasoja e një deformiteti, një artroze më të avancuar të cilën nuk është trajtuar me kohë dhe ka menaxhuar vetëm me në mënyrë simptomatike. Dhe kur i kemi ato atëron mendoj që është pak edhe vonë se bën raste për ortopedin me të cilët kemi bashkëpunim shumë të mirë se pacientët tonë me probleme degenerative shpeshherë domethënë mbrin të një stat tek ortopedi, nuk arrin as të bëjnë një parandalem apo një mjekim të dukur me kohë. Në rastin kur në ecje gjuri e ka një ushtim si qese, si është ajo së mundje, si e ka emrin? Ato ne i qujmë krepitacione, do në kërcitjet e leta të gjunjeve, që ndonjëherë i ndëgjon edhe kolegu afër, ndonjëherë i ndëgjon edhe dikush afër dhe thotë çka u bë, domethënë. Dikush thotë domethënë është asimetri ora e ndjesia e ndjen pacienti. Këto janë krepitacione që në moshë ndoshta më të re, në moshën ndër 30 vjeçare, ndër 40 vjeçare, nuk i kushtojmë shumë rëndësi, vetëm nëse veç e shohim një anamnezë që kanë pasur lëndime ata të rinj apo kanë pasur një histori domthonë të një smundje të cilit ka lënë edhe pasoja tek smundje domthonë tek artritet infektive që mund të jetë ndonjëherë edhe si pasojë edhe dëmtimi i kartilagos së gjurit. Por tek personat e moshuar kur kemi atë kërcitje dhe bashkëshërohet me dhimbje, atëherë veç e dim që veç ka filluar një gjendje që quhet osteoartrit, një kërc i harxhuar apo mund të themi domthonë ai lëngu është harxhuar dhe pacienti ndin këto kërcitje dhe është gjendje që duhet fillohet trajtimi uzohet për terapi fizikale e cila ndihmon shumë, pastaj të rekomandohet aktiviteti fizik, humbja e peshës dhe shumë faktorë tjerë që mund të jenë pasojë edhe atyre problemeve. A mund të ndikojë edhe ushqimi në smundje traumatike? Gjithmonë, domethënë në literaturë mendohet që ushqimet të cilët kanë yndyrna shumë, sheqerna shumë, kanë domethënë efekte negative në kocka. Në këtë rast, mosushtyshmëria e mirë me produktet adekuate, siç është produktet e qumshtit, pastaj perimet që kanë domethënë sasi të madhe të vitaminave, ato mungesa atyre ato bëjnë që një trup të mos jetë i ushqyeshëm mirë dhe të paraqiten edhe problemet shumë më herët. Në këtë rast, tek osteoporoza, nëse një keq ushqyeshmëri e hershme me produkte jo të mira, atë ndikon që ndoshta edhe në më herët të paraqitet humbja e domethënë e dendësisë kockore që vjen deri tek osteoporoza. Ne mund të themi që përpara ndoshta mund ta ceki se tash kemi pacienta shumë të ri që kanë edhe osteoporozë, unë mendoj që krijt fal ushqimit jo të mirë. Përpara donat tona ndoshta jo por gjyshet tona janë ushqime shumë të shëndetshme e kanë ditë ndoshta çka hajnë dhe nuk kanë ngrënë domethënë vetëm nga rruga domethënë fast food apo diçka dhe kanë pas domethënë një cilësi të ushqimit më të mirë e kjo besoj që ka ndiku më mirë në kockat e tyre. Kemi ndoshta një grua në moshën 70-80 vjeçare dhe i ka kockat më të mira se ajo në moshën 50 vjeçare, një grua në kohën e sodit. Kjo do të thotë shumë se përpara i kanë kushtuar shumë rëndësi ushqimit dhe ndoshta tash me ndi ato groa apo gjyshet tona thonë ne nuk kem pas kur gjo me hongër, kem hongër vetëm bilbet, gjiz, speca, pa ajo është domethënë më e mira. Domethënë ato janë produkte që kanë pasur vlera më tepër dhe kanë ndikuar më tepër në kocka. Do thot bilmeti është shumë i rëndësishëm. I rëndësishëm sidomos te kocka dhe te osteoporoza. E kam një pyetje për vezë. Tash kjo dora e djall diçka. Sinqerisht kur është tek pimja e duarve. Si quhet kjo smundje? Tash mbirja e duarve është domthonjë një prej simptomave që mund të vjen edhe nga problemet e shtyllës kurrizore. Tash dinamizmi i jetës është më ndryshe. Unë flasë edhe prindërit tonë ose në gjyshet tonë kanë kryer një orar të punës dhe kanë ditë që ka përfunduar orari i punës. Tash dinamizmi i jetës nuk ka orar të caktuar, nuk ka kohë të caktuar sa punojmë dhe kjo e bën që të kemi ndoshta punë me orë më të gjata si ulur në karrik si në këmbë. Kjo e vështirëson statikën e voshtit kurrizor dhe paraqiten problemet edhe më herët. Mos aktiviteti i duhur, mos ecja, mos ushtrimet, domthonjë që nuk i kemi të përditshme, edhe kjo ndikon që voshti kurrizor të jetë më
pasiv dhe të paraqiten problemet më herët. Nëse tash një IT mund ta themi apo një person që harron që është ul në kompjuter, ai domethënë harron atë pozitë dhe fillojnë shumë herët në moshë shumë të hershme, në moshë edhe ndër 30 vjeçare të paraqiten tek ne me dhimbje të shpinës, me dhimbje të çavës, me mbirje të duarve. Gjithmonë preferohet që lëvizja të jetë mbi 30 minuta, të mos jetë një pozitë caktuar të lëvizim. Kemi pacientë 30 minuta të rrim ulim maksimumin, ndoshta 15-20 minuta të lëvizim, të mos jemi në një pozitë të caktuar. Të bëjmë ushtrime rregullisht që të shtim funksion muskujt dhe fijet nervore. Tek mbirja e dorës tash, mund duhet të hulumtohet qafa me kohë, që të mos kemi ndonjë spondiloz pak më të avancuar, të shohim me metodat më të mira diagnostike të cilat gjenden edhe në qendrën klinike universitare, të shohim edhe fijet muskulare dhe nervore sa kemi dëmtime të tyre, ato të cilat po e shkaktojnë atë mbirje. Pastaj edhe rekomandimet janë me terapi fizikale, me suplemente që të menjanohet ky problem. Por mund të jetë më së tepërmi në natyrë e qafës. Por në rastet kur kanë probleme me gjunjët dhe nuk kanë mundësi që të hecim shumë, ajo është shumë duhet të rekomanduar. Pra të arsye, domethënë terapia fizikale është e domosdoshme, që të forcohen ata muskuj që mandej të jenë të gatshëm ndoshta edhe për ecje. Kështu që terapia fizikale luan rol shumë të rëndësishëm, nëse është mbi peshë duhet humbja peshës, se nuk e mban atë domethënë peshë muskulare dhe dhjamore që të bëjmë aktivitet të duhur, kështu që terapia fizikale është e domosdoshme. Po, kur e përmenda në fillim që shumë nga ne preferojmë nga njëherë që mos shkojmë direkt tek mjeku, po t'i marrim disa masa në shtëpi. Si na i vlerëson ju efektet anësore të medikamenteve që vijnë për sëmundjen e reumës? Ato që i përdorin domethënë në shtëpi, faktisht realisht jo, medikamentet që merren nga doktorat, jo nga këto, sepse në shtëpi kuruan zakonisht me ndonjë akull ose me të nxehtë. Edhe këtë kam dëshirë të mashkëlosh. Fletat e lakrës janë shumë popullore, domethënë po edhe mendohet ajo faktikisht fletat e lakrës pacientën tonë i ngrin apo i ftofin, pastaj i vendosin në gjuj. Është pothuajse efekti i ngjashëm me akullin i cili preferohet shumë në sidomos te problemet të cilat ajtja është prezente. Domthonse është shumë i rëndësishëm prezenca e akullit në gjuj, në nyje të ajura. Në këtë rast pacientët thonë po unë kam nartin këmbë, domthonë çysh me vendos akullin. Ajo e ftoft e këmbëve duhet të ulëmtohet në këtë rast prap boshti kurrizor, se a kemi të bëjmë me një dëmtim të fijeve nervore, të cilët po e shkaktojnë atë ndjesi të ftoft. Pastaj, nëse veç pacienti ka edhe një sëmundje bashkëshoruese, siç është diabeti, sëmundja e sheqerit, ai veç këmbët i ka domthonë me probleme të cilat vijnë nga problemet e diabetit, ndonjë polineuropati që vjen si shkaktuar i sëmundjes bazë. Edhe kështu që ai ndjen të ftoftin, por nuk do të thotë që pengon i ftofti. Ndërsa inzeti tek problemet inflamatore, siç është artriti, sëmundje inflamatore, ai është i kontraindikuar apo jo i lejuar. Ndërsa enzeta po. Ndërsa te problemet kur kemi ndoshta që e përmendin pacientët një ishijas, një dhimbje shpinës kronike, inzeti i relakson muskujt dhe ndihmon. Por te faza akuta apo kur është ndoshta një gjendje e shkaktuar për momentin, inzeti nuk preferohet për akulli. Ndonjë lëndim apo çka do të thonë ndonjë zgjatje pak më e theksuar që shkakton ndoshta një dhimbje më të theksuar, atëherë akulli preferohet te faza akute. Ndërsa ta jo kronike te problemet degenerative të cilat nuk kanë inflamacion, akulli nuk është i kontraindikuar, por edhe inzetit nuk është që pengon. E pse atëherë i kemi disa kremra kështu që ta japin ndjesinë se po po nxehet lëkura? Ato jo domethënë e kanë edhe një përbëmës që është kapsina, e jep atë efektin edhe relakson ato tash. Nervat kur i përmenim në çdo pjesë të trupit ne kemi fije nervore. Dhe efekti i këtyre kremrave, efekti i akullit, efekti i gjitha këtyre është se pak domethënë i relakson dhe i mpin ato mbaresa nervore, të cilat gjenden në lëkurë dhe mandej relakson atë pjesë dhe dhimbja mandej qetësohet. Se faktikisht dhimbja domethënë i prek mbaresat nervore dhe për atë arsye ne ndjejmë dhimbje. Ndërsa me gjella, me akull, me krik pak relaksohen dhe qetësohen ato fijet nervore të cilat gjenden në lëkurë.
Në cilat raste ju i rekomandoni pacientët që mos të kurohen në shtëpi, por të shkojnë direkt tek mjeku? Sidomos të smundjet të cilat janë me ecuri të rënd, smundjet inflamatore, këto faktikisht janë shumë të kontraindikume të bëjnë eksperimente në atë kuptimin të marrin barra popullore, se shpesher do më thëmë pacientët vinë tek ne në praktikën tonë të përditshme me barra të saktuara, me barra të cilat nuk kanë emër, barra të cilat do më thëmë janë në kutia të caktuara që nuk e dim se çka ka, kështu që pak e kemi edhe ne të vështirë të mendojmë, të besojmë se çka ka brenda aty, kështu që sidomos te problemet që të cilat janë në gjak ato smundjet më të rënda, ato nuk preferohet fare të trajtohen në shtëpi. Ndërsa ato degenerative është në dëm të pacientit duke pas parasysh që vonesa shkakton edhe çasjen ndoshta të ortopedit më herët të një problem i cili është i gjurit që më andej mund të jetë edhe koha për vendosjen e një proteze. Fatkeqësisht këtu tek ne ende përballemi me atë që sidomos moshat e vjetra, njerëz i bën mirë një ilaç dhe ja rekomandon shoqës ose të familjarës merë këtë dhe se mua, për mua është pati për mirësim, po. Do me thonë ndhimbje ose a duhet të funksionojmë kështu? Gjithsesi jo, se mund të kemi ne gjithmonë pacienti kur vjen tek ne na pyetjen e parë kemi a ke alergji në barna. Mund të jetë ndonjë alergji në atë preparat të cilin e merr se nuk e din çka po merr. Tek problemet, ndoshta kur kemi smundje të rënda të cilat përdoren terapit që janë me efekte edhe shumë ansore, se asnjë bari nuk është pa efekte ansore pothuajse, mund të bëjmë edhe dëm, të marrim një terapi e cila nuk është adekuate për personin e caktuar. Ndërsa tek suplementet, nuk është që bëjmë domethënë shumë dëmë ndoshta, por mund të jetë jo e duhur terapia e cila uzohet nga familjari, fëmija apo dikush tjetër. Se shpesh ndoshta nëse kemi një pacient me diabet, i japim një preparat që ka sheqer, mund të ketësojmë edhe atë pacient, se nuk e din domethënë që e ngrit sheqerin dhe e merr. Mund të ketë probleme tjera. Pastaj mund të ketë probleme me zemër. Ja ofron një analgjetik të caktuar i cili pacient ka probleme të shumta me zemër dhe mund të bëjë edhe efekte shumë të ansore. Për atë arsye neve na intereson gjithmonë te pacienti se çfarë smundje ka, çka ka terapi që mos bëjmë edhe ne gabime, të japim diçka që mund të bëjmë të ketë ndoshta edhe interakcion barri me barrin dhe të ketë ndoshta më tepër efekte ansore se sa të mira nga ai preparat. Janë kushtet e mira në qendrën klinike universitare? Gjithmonë të shpresu për më të mirën. Gjithmonë të u gëzu ndoshta për faktin që kemi disa terapi që nuk kemi keq në atë kuptimin e disa smundjeve që janë të rënda, autoimune, terapi biologjike, të cilat kanë edhe kosto të lartë, për momentin posedojmë dhe jemi të kënaqur, jo mjaftueshëm ndoshta me sasinë që e kemi, por jemi të kënaqur që mund të ofrojmë diçka që ajo ofron edhe Evropa një pacienti tonë me lupus, me artrit reumatoid, me një psoriaz, me një spondilartropati seronegative, për cilën krenohemi se në botë të njëjtin trajtim e marrin. Blerta Rexhepi, sa shpejt në kanë shkuar këta minuta, të falenderoj shumë për gjitha këto përgjigje që na i dhatë neve dhe dëgjuesve të Radio Tukaqinit. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi ime. Blerta Rexhepi, doktoresh reumatologe, e gjeni dhe në qendrën klinike universitare të Kosovës. Ishte kënaqësi që e zhvilluam një bisedë me doktoreshën Blerta Rexhepi.